protokolli diplomatike kërkon që përveç atyre mesazheve që jepen në mënyrë publike, bisedat në takimet këtij niveli mbeten konfidenciale dhe unë nuk dua sigurisht them diskutime që janë bërë, por sigurisht që në parim si deputeti i opozitës, sekretari i grupit parlamentar, në çdo kontakt që kam me faktorin ndërkombëtar, shpreh shqetësimet e mia lidhur me qeverisjen e Edi Ramës. Dhe dua të siguroj që pohimi i secilit prej partnerëve tan ndërkombëtar ka qenë dhe mbetet që ata nuk kanë partneritet me Edi Ramën apo me Partinë Socialiste, nuk kanë partneritet me asnjë individ apo me asnjë parti politike. Partneriteti i tyre është me Shqipërinë dhe me popullin shqiptar. Prandaj dhe cili do që don të nxis tezën që Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi Evropian ka një luft me opozitën apo ka një inat me opozitën apo mbështesin Edi Ramën, absolutisht pohojnë një të pavërtet të madhe. Askush nuk ka asnjë luft me opozitën, as Shtetet Bashkuara të Amerikës, as Bashkimi Evropian, askush nuk mbështet Edi Ramën apo Partinë Socialiste, mbështesin Shqipërinë, mirë po detyra për sparit mbajtur përgjegjës një kryeministër që ke qeveris vendin dhe s'dyti për mbajtur përgjegjës penalisht një kryeministër që shke ligjin apo kryen afera korruptive, në rastin e parë është përgjegjësi e popullit shqiptar, në rastin e dytë është përgjegjësi e institucioneve të drejtësisë shqiptare. Partnerët janë këtu për të ndihmuar Shqipërinë dhe popullin shqiptar për të ecur përpara dhe nuk janë për të mbështetur njërën pal apo për të sulmuar palën tjetër. Dhe këtë e kam në unison të konfirmuar, përveç se ndjesi personale nga takime, po e kam të konfirmuar drejt për drejtin nga secili për partnerëve me cilët unë jam. Zoti Bardhi, pse është ambasadat në Shqipëri jo vetëm me shihemi në këtë temë? Përderisa nuk janë, nuk mbrojnë qeverinë, nuk përkthelin qeverinë dhe njohin këto që thatë ju, pse kanë heshtur ambasadat në Shqipëri, qoftë Bashkimi Evropian, qoftë ambasada e SBA-ve në Shqipëri, për sa kohë që opozita ka 3 muaj e pak më shumë që është në këtë situatë në parlament, kryeministri kalon ligjet për 2 minuta që nuk është një situatë ose panorame një shteti demokratik dhe normal, ndërkohë që ne aspirojmë të shkojmë në Bashkimin Evropian, por ndërkohë ka një heshtje totale dhe kanë bërë vetëm një reagim tiku të para 2 javëve duke thënë që duhet i kthehet parlamenti jetesa normale. Në fakt kanë bërë edhe një reagim diku nëse zgaboj në muajin nëntor, ku kanë kërkuar jo vetëm rikthimin në normalitet të parlamentit apo bërjen funksional të parlamentit, por kanë nënvizuar eksaktësisht atë që më fa kërkon opozita, që parlamenti të kryer rolin e kontrollit ndaj ekzekutivit. Do duhet kuptojmë që roli i përfaqësive diplomatike në vendin tonë nuk është të bëj arbitrin mes majorancës. Dikur e kam bërë, sepse ka qenë vetmja valvul që e vinte kryeministrin Edi Ramën se kryeministrat e tjerë detyronte të negocionte me opozitën, sidomos kur është njëri shumë i fuqishëm që ka shumë pushteta. Sepse ndërkombëtarët ju kanë ulur në tryeza për ndryshe. Dhe keni të sigurt që kanë bërë, keni të sigurt që kanë bërë çdo përpjekje dhe vazhdojnë të bëjnë çdo përpjekje edhe për zgjidhjen e krizës aktuale. Por roli dhe misioni fillestar i tyre, i përfaqësive diplomatike këtu, nuk është të zgjidhin krizat mes majorancës dhe opozitës. Sigurisht si partner tan, si miq tan, kanë, po themi, mundësin apo i lejojnë vetes, na këshillojnë apo të tregojnë se si është rruga, si ata e mendojnë që Shqipëria do duhet eci përpara. Po nuk është misioni tyre kryesor, po misioni tyre kryesor të zgjidhin kush ka të drejtë, majoranca apo opozita. Bardhi, kjo që thonë ju kush do të ishte? Po. Na sigurisht që ata kur i pyet konkretisht parimin të citojnë. Problemi është si është. Pak më parë, edhe juve të pranuat, Erjon Velia dhe Edi Rama duhet të ishin në hetim për insenatorët. Janë në shkelje flagrante. Parcelizimi i dosjes insenatorëve që duhet të ishte një dosje në grupin struktural kriminal nga SPAKU e ka dëmtuar hetimin. Në gjykimin tim po. Po, çështja me Gonigal tashmë është qartë që ky njeri duhet të ishte marrë në hetim me kohë. Çështja e sterilizimit të Ilir Beçit që preashtohet. Po ne nuk e dimë nëse po hetohet apo jo. Po është preashtuar nga hetimet vetëm gjykata e këtij umbrasht, është një rast tjetër. Dy herë, jo një herë. Po, tjetër flagrant. Rasti i vllajt kryeministrit, të cilët ju thot përveç me sigurisht që i ka edhe SPAKU, atë duhet kishte filluar hetimin, është një rast tjetër. Patjetër, sa kohë kam flagrant. Ai çfarë kemi transmetuar ne
rasti i ekoparkut ku është direkt firma e Edi Ramës, që prokurimin e hapur e shbon për t'ia dhënë një familjar e tij me firmën e tij, 19 milion euro, është një rast flagrant. Dhe ata që janë sponsorizuar shumë për reformën e drejtësi, në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, profesorë kryesore e tyre në Tiranë, në krah të Altin Dumajt, para ditës në shkollë, në shkollë thotë SPAC është një mrekulli që i ka ndodhur Shqipërisë. Cila është mrekulli? Ta mbaroj. Ndërkohë që kryetari i opozitës, siç dhe ju thatë, duke shkelur çdo procedurë, mahet në arrest. Dhe lideri i mazhorancës, numri 2 i kësaj mazhorancë, kryetari i Bashkisë Veliaj, ministrat e tjerë pafund, i vllai i tij, nuk hetohen djan të lirë. Ku është mrekullia dhe ku këta që kanë kaq parë i morë saqë deklarohen? Veprimet janë njëra anë dhe citimet parimore janë ana tjetër. Deri në këtë moment, ajo që farë po duket është se SPAC nuk është mrekullia që ndodhi, por është mrekullia që po ndalon rotacionin. Duke shkel çdo procedurë, sulmon opozitën dhe shefin e mazhorancës që mund ta kishte të hetuar, të akuzuar pafundësisht, deri tani është i palagur. Tani unë nuk kam dërmend të komentoj çfarë ka thënë, nëse zgaboj e ka thënë Uisner. Po nuk e kam fituar, kam thoshte vetë ka thënë një qytetar ligjor. Po këtë çështje dhe sigurisht që ai ka një vlerësim të tim për sa kohë e bën këtë koment. Unë vlerësimet e mia për SPAC-un i thashë, kam qëndrimin tim të pandikuar nga asnjë rrethan tjetër. Në parim do duhet gjithë ta nxisim të zbatoj ligjin, sa herë që të shkeli ligjin, është detyrë e jona si politikan, po mbi gjitha e opinionit publik, që ta kritikoj në qëllim të rikthimit brenda shinave të ligjit. Ju thatë që nuk është detyre e ndërkombëtarëve të merren me këto çështje. Nuk kanë si mision primar, thash. Pa diskutim që kanë kontribuar në zgjidhjen e krizave politike në Shqipëri. Kjo është normale, që ata mund mos merren, por ne praktikën e kemi që me aleatët tam, me këta aleatët perëndimorë, nuk e njësi ndryshe nga Kina dhe nga Rusia, kundërshton perëndimin. Që ndërton aleancën mbi disa vlera. Absolutely. Me vlera demokratike të cilat të ndajmë me një tjetrin, ata besojnë dhe ne besojmë. Dhe ata kanë bërë të vazhdimisht, ashtu si që bënë kur shpallën Berishën Ongrata, që kërkuan që ne shpallën Ongrata, Berisha të largohet. Tani, ata e kanë bërë, pra rasti është që ata e kanë bërë. Rasti është që ata kanë përshëndetur Edi Ramën për mandatin e tretë, kur ende nuk ishte mbaruar numërimi i votave. Në këto raste, edhe me deklaratat që kanë bërë që ju i përmendët për parlamentin tani që opozita duhet këtë hapësirë për të kontrolluar qeverinë e tjera. Në këto raste, ata pas kanë bërë pjesërisht një detyrë të tillë, ose po themi, jo detyrë, po një mision të përzgjedhur nga ata vetë për të bërë. Patjetër. Por nuk e kanë çuar aty ku duhet. Jo, pra, jo mision ndërhyrje në punën e një shteti tjetër, sa është ndërhyrje. Ajo ndërhyrje është ndërhyrje e mirë kuptuar dhe e mirë pritur bile, sepse ne kemi falur sovranitet, sepse duam të integrohemi në atë bashkësi, jemi bashkë. Dhe nuk ka asnjë problem që kanë ndërhyrë. Problemi është që kjo ndërhyrje duket e gabuar. Që kjo ndërhyrje e vë presionin vazhdimisht mbi opozitën, nuk e vë presionin mbi Edi Ramën. Zakonisht. Që kjo ndërhyrje e mbyll syt. Që kjo ndërhyrje e mbyll syt kur Edi Rama vjen zgjedhjet dhe blen votat dhe i hap syt sapo opozita i vë flagën parlamentit. Kjo ndërhyrje pra është e orientuar keq. A mos është kjo e lobuar? A mos është kjo e korruptuar, siç kemi rastin me Gonigarin? Apo është në influencë tjetër? Kjo është këtu, këtë nuk e dim. Problemi ishin ne, kryqëzimi sot është ndërhyrja ndërkombëtare, ndryshe nga herët e tjera që përmendi Ambrozia, është në kund përkundër demokracisë në Shqipëri, jo pro demokracisë në Shqipëri. Ky është gjykimi juaj. Në dytën e fundit tas. Po, unë mendoj që ka patur deklarata edhe më të rënda ndaj Partisë Demokratike, mbani mend kuadrin në gjatë reformës në drejtësi ka pas një goditje të vazhdueshme ndaj Partisë Demokratike. Edhe pse në fakt teza tona apo shqetësimet tona mbi reformën në drejtësi u konfirmuan më vonë nga Komisioni i Venecias, një strukturë tërësisht ndërkombëtare, profesionale, e paanshme dhe e pavarur. Mirë, po unë kam gjykuar dhe gjykoj
që secili prej partnerëve mban atë qëndrim që gjykon që është më i drejti në moment të caktuar. Sikundër si kudo në qëndrimin tonë dhe qëndrimin e tyre, pastaj nuk është. Nuk kemi pse u mendoj, unë mendoj, jo nuk kursej asgjë. Jam kreti hapur në bisedat edhe në takimet që bëj me secilin prej tyre, po unë besoj që Partia Demokratike dhe opozita ka nevojë të ketë në krah partnerët tan strategjik. Pra edhe kur ne gabojmë apo dhe ku ne gjykojmë që ata gabojmë, si miq dhe si partner, do duhet ja themi njëri tjetrit në sy. Po kam një thënë që po gabon. Po, për të ndihmuar në zgjidhje dhe sigurisht edhe për të qartësuar informacionin, sepse ka vetëm një fjalicim, sepse ka edhe një gjë Anton. Ne nuk kemi mekanizma që ka qeveria për dezinformim apo për informim të partnerëve ndërkombëtar. Dhe sigurisht që ata janë po themi njerëz që marrin ato informacion që marrin dhe sigurisht që për çështje të caktuara kanë nevojë edhe të sqarohen. E rëndësishme është që sqarimi të jetë sy më sy dhe i vërtet, pa asnjë përulje apo shenjë kompleksi. Sa herë un kam gjykuar që një qëndrim i caktuar nuk ka qenë i drejtë, jesh i sigurt që nuk e kam thënë publikisht sepse nuk kam asnjë betejë me ta, përsërisë janë miq tan, janë partnerët tan, e kanë ndihmuar Shqipërinë dhe popullin shqiptar në momentet më të vështira, por çfarë kam patur si qëndrime apo vlerësime të mia, t'jeni të sigurt që ja kam thënë. Por dua ta përsërisë sepse jemi duke kontribuar në ngritjen e tezës gabuar që e demotivon popullin opozitar. Nuk ka një mbështetje të faktorit ndërkombëtar ndaj Edi Ramës apo Partisë Socialiste. Ka një mbështetje ndaj Shqipërisë dhe popullit shqiptar dhe nuk ka asnjë luftë të tyre me opozitën apo edhe me partinë. Tani zoti Bardhi kur e dëgjoj Bashkimin Evropian që thon Shqipëria ka bërë shumë progres në këtë situatë, si mos ta mendosin mbështetja. Shqipëria ka bërë shumë progres në demokraci, ku ka bërë progres? Ne kemi parlament, kemi 3 muaj gjysëm. Nuk është kjo mbështetje për qeveri, patjetër që është mbështetje për qeveri. Ne kemi lexuar raport progresin. Një fjali për opozitën. Një fjali është ajo. Raportin ti ke mund të kesh lexuar një fjali, më lejo ta them. Po flasë për gjithësi, për çështjen që ka ndërkombëtarët. Për herë të parë. Në gjithë dy vitet të parë në progres raport nuk ishte ka bërë progres. Ishte progresi moderuar, një progresi vogël, pra gjithmonë kishte, po themi, kritika ndaj ecurisë së Shqipërisë në atë rrugtim. Dhe do duhet jemi të vërtetë dhe përsëris dhe e kam edhe lutje. Nuk do duhet të nxisim tezën sepse demotivohet në mënyrë të padrejtë. Jo, duhet të themi njerëzve të vërtetën, se nuk është për të nxitur tezë, zoti Bardhi. Ju duhet ta shikoni të vërtetë, nuk është luftë me ndërkombëtarët. Është ka një mbështetje për Edi Ramën, a preferojnë më shumë Ramën apo faktorin ndërkombëtar me opozitën? Nuk ka asnjë. Ju shikojnë Juve apo Edi Ramën? Nuk është çështje e qytetarëve shqiptar kanë dhe Shqipërinë. Mos i thoni opozitarëve që SBA ja apo BE-ja apo partnerët ndërkombëtar e kanë luftën me ju, nuk kanë luftë me ne opozitarët. Nuk po themi që kanë luftën me ju. Nuk po themi, po themi apo për KZ-jen ndërkombëtar sot në Shqipëri Edi Ramën po po për KZ-jen. Nuk po flasim për asnjë nga gjërat që po ndodh sot në Shqipëri. Edi Rama dhe po lajm gojën me dy fjali raporti, po kjo është e vërtetë. Tani kjo nuk është sulm për opozitën. Kjo është për të njohur se nuk kemi për të rikuar se të bëret llogari për qendrimin e raportit e faktorit. Nuk e kam vetëm tek ajo, e kam unë e konsideroj shumë të rrezikshme për qytetarët shqiptarë, po mbi gjitha për opozitarët në vend që ne t'i japim një informacion të rrem se kur faktori ndërkombëtar mbështet Edi Ramën. Jo, për qytetarët është rrezikshme të gënjehen, të gënjehen vetën. Ti pak më konkret. Është absolutisht më rëndësishme të thuhet e vërteta se sa ti mbash me shpresë. Faktori ndërkombëtar i ka lart shqiptarë dhe jo qeverit apo opozitën. Nga 2013 deri nga 2012 deri më sot, 60% e shqiptarëve kanë ikur. Po i ka lart mund të ketë, po i kanë Evropë, si kanë Shqipëri. Është vërtet, qëndron po. Në këtë aspekt, e para kjo. E dyta. Faktori ndërkombëtar, për të qenë korrekt, kur ka qenë shqetësuar për demokraci dhe ka qenë shqetësuar për për vendet që i ka lart, kur qeveritë e tyre kanë shkel, çdo standard kanë reaguar. Deri më sot nuk ose po reagojnë.